E trisht, këngëtarja e njohur humb vëllain në lule të moshës. Nutsa Buzaladze, e lindur në 28 janar 1997, e njohur në mënyrë mononime si Nutsa, është një këngëtare dhe kompozitore gjeorgjane. Ajo konsiderohet si ylli ndërkombëtar i momentit për shkak të performancave të jashtëzakonshme në disa nga eventet muzikore më të rëndësishme të planetit. Aktive, energjike dhe e vetë motivuar, ajo i kalon pa frymëryrit në mbarbotën me zërin dhe sjelljen e jashtëzakonshme në skenë që nga viti i kaluar ku shfaq në finalen American Idol në duetin e saj me Kylie Minogue, 27 vjeçaria kërkohet nga të gjithë, ndërsa vendi i saj lindjes e ka caktuar përfaqësuese në Eurovision 2024 në Suedi, ku Nutsa do të prezantohet me këngën Firefighter. Ajo mund të jetë nga këngët e pakta sot në botë që pëlqehet masivisht edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Rusi. Publiku amerikan mrekullohet kur Nutsa këndon himnin amerikan në disa nga eventet më të rëndësishme sportive të kombit, kurse në Rusi zëri i saj ka thyer të gjitha rekordet e pëlqimit dhe popularitetit. Nutsa performoi këtë vit edhe në Teatrin Kombëtar të Dubajit si dhe në Operën e Dubajit, i cili është qyteti ku ajo është vendosur rezidente për momentin. Buzaladze ka lindur në Tbilisi, por është rritur në Turqi. Ka performuar në skenë që në moshën 5 vjeç. Ajo ka jetuar në Los Angeles, ku fitoi përvojë muzikore dhe më pas u vendos në Dubai. Albumi i saj Nutsa 22, një bashkëpunim me shtëpinë diskografike Sony, përmban edhe singlin Gviri Lebi, që e ka kthyer artiste në një sensacion brenda dhe jashtë Gjeorgjisë. Jo të gjithë e dinë se Nutsa ka një lidhje speciale me Shqipërinë. Artistët shqiptare njohin të gjithë, por edhe një pjesë e publikut shqiptar e mban mend vajzën energjike që u shfaq për herë të parë në Tiranë në vitin 2021. Ne jemi një, titullohej ajo rastësisht nga kënga e saj. Ajo konkuroi në kategorinë artistët ndërkombëtar në konkursin e këngës shqipe, Kënga Magjike 2021, ku doli dyta, kur Ardi Gjebreja, i cili është një mik i afërt i artistes shpërthyese, e pyeti se ku dëshiron të arri. Nutsa i tha se ëndra e saj ishte të bëhej një këngëtare ndërkombëtare. Dua t'i bëj njerëzit të lumtur dhe t'u jap të gjithë dashurinë dhe energjinë time, tha ajo Gjebres, mezi pres të kthehem në Tiranë. Shkruajti më pas vajza e talentuar në rrjetet sociale. 3 ditë më parë, a kjo artiste premtuese u godit nga një fatkeqësi e rëndë që ka hidhuruar të gjithë miqtë e saj edhe në Shqipëri. Vllai i saj u nda nga jeta në moshë shumë të re. Sot vllai im i bukur i Dato u gjeti vdekur në një makinë në Amerikë. Nuk di cila dhimbje është më e madhe se kjo. Ndjej sikur më është thyer një pjesë e zemrës. Nuk mundem ta fal veten që nuk pata një marrëdhënie më të ngushtë me të, veçanërisht kohët e fundit. Kjo vuajtje do të më ndjek pas gjithë jetën, të dua, shkruajti Nutsa në rrjetet sociale. Mira, miq dhe fansa nga gjithë bota, përfshirë Shqipërinë, ndan me Nutsën dhimbjen dhe empatin për këtë humbje të madhe.